se të gjithë Albana. Mirë se erdhe. Të shkon kjo jeshile, bukur shumë. Po, po, më shkon dhe më vjen. Mirë. Që gatuan sot ti, edhe çfarë kemi nduar për gjithë këtë hapsir gatimi për t'ja u treguar ambisave, për filetësuar. Një mbësir papjekje. Po, por temi papjekje është në frigorifer, direkte në frigorifer. Po, për para se ta nisën këtë mbësirën papjekje, do t'i përshëndes shumë, Gilbertën e dashur, që është në Greqi, si kurse dhe zonjën e Kanadas. Do thoni ju që me Albana mos e a fut kot, jo, jo, nuk e a fut kot. Thjesht nga ndonjëherë jam e detyruar që mos ambisat nuk duan të përmend emër, dhe Gilberta e dashur që nuk e ka problem, sepse e kam shumë mike të vjetër, e kam 20 vjet shoqe, e përshëndes, plus e kam pas... E paske lidur pak me këtë temën e e diskutimit të sotëm. Jo, kjo merdi spontanisht. Derdi, e kështë mënduar të para se të danë. Jo, merdi shumë spontanisht. Êshtë kjo tem. Edhe për të ruajtur misit e shumë e vështirë. Êshtë shumë e letë për t'i zënë. Êshtë e letë për t'i zënë, për t'i besuar dikujt. Për t'i mbajtur ato. Pra, kur themon që është e letë për t'i zënë, që do vërtet një kohë që t'zesh një mike, por është shumë e vështirë për ta mbajtur atë. Pse? Sepse do një përkushtim nga të dyja palët. Do një përkushtim dhe... Tjetra që të donë... është një shprejë pak vulgare, jo vulgare, jepi postin një njeriut, jepi një ofiqë një post, dhe atërë të kuptosh... Se sa i durë është i durë është a njeri. E kalem të e mbëlsira, me e dhe se kjo mbëlsirë nuk ka. Nuk ka. Kemi... Sheqerë, për krem karamelin, si kur se kam dhe sheqerë për të shtuar tek masa. Më duhet qumësht, shumë shumë pak gjëra. 50 gram gjallë dhe 90 gram nisë shte. Pa tjetër dhe një të verdhë vezë beata. Se pa beata dhe pa lukërë, ne nuk shkojmë. Tu e duham të verdhën e vezës. Do të shtoj. Sheqeri. Pra gjëra të shpejta. Unë e di që ju i pëlqeni gjëra të shpejta. Vetëm me verla të duhet, vetëm vardën pastaj. I nuk ju shkondëm, sepse e përdorni edhe në një gatim tjetër e në një mask. Ta lumët. A mamë, saj që shkojnë në shpithem, do të mbaj mund maskën, do të mbaj mund maskën, por të gjohë dhe unë si puna jua jam. Dishka që nuk e di, i fus një foto, pam, të mbaj mund. Po të bardën mund të përzijesh pasaj në varsit të tipit të lëkurës. Me kos, ose... Pra për lukurën ti me për shumbull të ndyrshme? Të ndyrshme, ndyra ka i po më po më vakt. Êshtë mënyra më e mirë për ta absorbuar ndyrën e bardha, e vezës. Ma di këshu si që është, mos e përzjas një gjë, vendosit ca letra, po, dhe vendosit fytyr, dhe sa ato të fanë të bëhen si kërce. Po, ca letra. Dhe pastaj i largonë dhe jetë një shkëllqim fytyrës. Me një letër rimet, tak, po, direk. Qësja me mbra... Që ta vendosësh në... Që ta vendosë në frigorifer. Frigorifer, më pas. Do t'i ngre nivellin tani, sepse e morin zetsin. Edhe e na ose të nxerja që ne gatuajnë. Ja, e bëjmë gati që ta kemi për t'ja vendosur tavës. Po. Do t'a karamelizosh, do t'ja përsh një gjyre? Pra, gjyre do t'ja... Sheqerit këtu. Këtu, në momentin që përthithet lakështia e sheqerit, po, përthithet lakështia e sheqerit, çdo produkti ngurt që ju shikoni, ka lakështirën e vetë, ka masën e lakështirës, përqindjen e lakështirës. Në moment që shikoni, fillon sheqerit të kokrizohet, diki, unë tani e dua të verdhën e vezës. Të verdhën e vezës. Ja, shojmë tani hap pasapi çdo proces pune. Se që farë ndofë me këtë ëmbëlsirë papjekje të shpejt që nga premtoj Albana, nga u po që vezam duket, apo jo? Tani, do të shtojmë sheqerin. Sheqerin prap? Qumshtin prap. Qumshtin, tradita. O, e lëviz këtu. Ja. Nuk arën të nëse është i stoti ndro? Avash, ja. E shtojmë direkt, shtojmë, avash. Sheqerin do të shkri. Një sekund, e kalojë sërisht këtu. Pa tjetër mendimën e lugës, ne do të kalojmë
Po, ku ka? Qa hodhe aty plurë? Ku ka derdhet? Shtova një seshten. Një seshten. Plurë një seshten për... Me një shkundje të vetë të shtime. Këtu, një këtu. E, një seshtje e ka këtë, duket si kur është e rënd dhe heth të zërvënd në tengjere, po flurë. Është shumë, ja. Shumë e letë për... Avash, avash. Dhe e risa, dhe e të nga kryohet ajo masa kompakte që duam. Sigur që t'jedhim edhe pak gjalp për në fund të zbutur edhe mbajtur. Fare, sepse shiko, kam sheqerin i tretur jo tërsisht, jo tërsisht. Ëmbëlsir pa pjeke, pra, me sheqer të verdh veze, qumësht, edhe gjalp. Këto janë produktet që ju duhet për një ëmbëlsir të shpejt, në ato ditët kur shkon mendja për diçka të ëmbël, por nuk kemi aq shumë produkte për ta realizuar dhe për të gatuar një ëmbëlsir siç duhet. Pak a shumë thjesht, të jep atë ndjesinë e akullores, pak a shumë, pak a shumë. Do të mpikset në frigorifer, pasi të ftohet e fusim aty. Tu dhe e shijojmë deri në fund. Kam dhezur batrën tjetër, që të bëj karamelizimin e sheqerit. Dhe kur ne duam të bëjmë karamelizim të sheqerit, ne e punojmë avash, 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 avash. Tani unë këtu kam shtuar, si kurse më jep edhe një vez tjetër të verdhë, të verdhë. Kjo është edhe një të verdhë. Po, sepse deri sa një seshteja, di kush problemi, sa të filloj të marrin nxehjen. Dhe më pas masa kompakte, duhet të heqim për njerë. Ja, e ke gati, e shtem të shtuar direkt, të lumshin duart. Po të doni ju mund të bëni me një tel rahës, po të doni me lugën e drurit, nuk ka problem fare. Qëfar e ato recetat e tjera? Ke zëmbrum? Po, kam zëmbrum, e shisa ka ardhur brumi? Qëfar të gatuash? Në rastet e ralla, që ne gatuajmë petën e byrekut e gatuajmë me maja të but. Dhe kur vendosëm të maja e but, kam vendosu shumë mirë edhe sheqer, sheqeri po e po, në brumë, themi gjithmonë kryp, edhe pak më pak sheqer, si kurse ka vendosur një të verdhveze, dhe vajnë. Dhe vajnë, pra, po, kam bërë një brumë. Pak më vëmë, po pashë që këshin ardhë ato kulat, që ka të pishë e zërë. Pra një brumë butëshko. Edhe... Pra ndaj dhe të të qarova. Do mbushen ato? Do jenë këshu me... Do mbushen. Mirë. I tregoj pak më vonë. Ja, shiko, sepse ne i sjellim në variante të ndryshme dhe gatimet e brumit, herë me maja, herë pa maja, por për të ndryshuar shijen, për të cilë sa më shumë larmishmëri shijesh, pavarësisht se mund të jetë i njëjti produkt, po mbushja apo mënyra se si dhe konceptohet nga Albana Receta, por të ndalemi fillimisht tek ëmbëlsira pa pjekje, e shohim në ekran recetën. U trash pak kjo pa. Filloj të bëhet kremoze, dhe kujdesemi që mos nga kokrizohet, ëmbëlsir pa pjekje. Më e largoj këtu. Thjesht i kemi dhënë këtë emër, sepse ka gati 900 ml, por do të shihni sa do t'ju marrë dhe qumësht, pak a shumë, 100 gram, do t'i shtojmë sërish tjetërën, 100 gram sheqer, një të verdh veze, 2 bustina vanilje, të cilat tani do t'ja shtoj Albana për ta ruajtur atë aromën, 90 gram një seshte, 50 gram gjalp, 100 gram sheqer për karamelizimin, të cilin tani e kemi vendosur që të ndryshojnë gjyrën dhe të karamelizohet. Dhe nuk e di pastaj si do të vazhdoj hedhja përzierja e të dyjave. Avash, avash. Pasi kemi trashur masën kremoze, i shtojmë vazhdimisht qumësht. Dhe unë e kam hequr nga nxehtësia, sepse qumshin e shtoj me stade, do shtoj tani, do shtoj vaniljen. I jep një aromë shumë të këndshme. Pra, kam. Do t'i shtosh pra qumësht, pra 900, u bë paka shumë, 900 ml. Ju merë gati një bidon. Të bëja të tepsin e vogël, tavën e vogël, pra ndaj edhe tu direkt. Ja edhe njërë tjetër. Do të shtoj edhe masën. Del e mirë, del shumë e shishme. Por, do kemi parasysh që jo gjithë tavën, në? Dhe këtu, këtu. Me karar dhe konsumojmë. I lërgojmë. Dhe gjalpi do japi atë shkëlqimin. Shkëlqimin që e bësi të mëndafsht. Ja, kështu
po, atë sheqerin tjetër të karamelizuar dhe të ashtosh kështu? Unë përse e bëra më pas sheqerin, do ta bëj më pas, sepse kërkoj që të ftohet kjo masë. Mm-hmm. Ne mund ta ftojmë edhe në tepsi. Jo, do shtoj sheqerin e karamelizuar këtu. A, është bazë sheqeri po, karamelizuar. Po, edhe më pas do të ndos këta. Dhe sa të bëjt sheqeri, unë vërtet e kam të duhur. Nuk i duhet shumë, mjafton të filloj ajo nxehtësia të veproj dhe... Ato bulbulithra, cop! Dhe merr atë ngjyrën karamele, dhe dhe themi që sheqer i karamelizuar, presim të shkrimi pak edhe gjalpit të kremi. Unë të lë gjalpin të tretet këtu. Pra ne do punoj në dy fronte, do ullë nxehtësin, do të heq fare nga nxehtësia, edhe do filloj me karamelizimin, e sheqerit. Pra, edhe pjesa e karamelizimit, po edhe sasi e sheqerit që përdorëm të kremi, varet në varsi se sa të ëmbël e doni ju dhe familjarët tuaj, zgjidheni vetë pastaj për sasin që do të konsumoni. Po sa pa filluar ajo vapa mbytse dhe mund të bëjmë këtë recetën. Që të jemi më të sigurt. Dhe fillojmë. Tani japim këtë ngjyrën e... Pra nuk shtojmë asgjë, nuk shtojmë asgjë, deri sa sheqeri të marrë atë ngrohtësinë e duhur që duhet, atëherë fillon edhe me atë shtresën të karamelizuar. Karamelizimin e kemi ne në dorë, sa e duam të erët, apo? Çfarë ngjyre do t'i japim ëmbëlsirës, përveç se shijes, kuptohet? Sigurisht pak ky gjalp lufra për ato aromën e freskët që ky gjalp na jep në gatimet tona dhe na i bën akoma dhe më të shishme. Kemi dhe traditën që përdorëm për shijen që bart histori me këtë moto, me këtë synim vjen tradita bashkë me lufrën, me shportën ton të kosit, të hirës, të qumshtit me këtë emër, me traditën, gjithashtu me pjathin lufra, kaçkavallin, gjalpi që përdorëm e të tjerë, e të tjerë. Për përdorimet e përditshme, nuk ka familje që nuk ka një bidon qumësht, çdo mëngjes, kosin gjithashtu, me dy duar, trazohet e këtë tjetër. Ja. Ja. Ja si punon Albana me të dyja duart. Shisa shpejt u karamelizua? Karamelizohet. Unë i falenderoj Andisat për çdo recetë që ne na sjelli në YouTube, për çdo sugjerim, për çdo buzëqeshjen tonë që u vjen mirë që ne buzëqeshim, por do kërkoj ndjes nga disa anvisa që nuk u pëlqen buzëqeshja. Unë them po ta merrni ditën me pak pozitivitet, do t'ju dita do t'ju shkojë shumë mbar. Patjetër, që un paguam edhe për buzëqeshjen, edhe për recetat, edhe të jem e dashur me ju. Po, po ku shkojmë ne pa buzëqeshjen tënde? Po, absolutisht. Ku nëse ditën e merr me buzëqeshje, a ka më mirë se buzëqeshja? Po të bën njëri më të mirë. Dhe karamelizimi sheqerin dhe lakoma dhe minime busje që shiko, me lëvizje të shpejt. Sa shpejt ju bëja, baroj tani. Ka që ka, kjo sa të marrin nxehtësinë, me lëvizje shumë të shpejta, unë do ta hedh këtu sepse ne e dim që... Mirë, ja u bë një shtrej, ajo do të më pikse të, do të forcohet, do të bëhet... Do ta hedh shpejt këtë, sepse... Jepi formën që... Po. Se me njerë sa po të ftohet dhe kemi të vështirë të japim formën. Ja. A ju kujtohen dikur ato mollët kur ishim fëmijë. Ai që tek Niki? Edhe kremi. Që i menin te Gega, do t'ju bëj dhe mollë të tilla. Kur ishte kalamaj merrni mollë të kuqe, vin te Gega ose gjela, çfarë? U po, po të karamelizuara, që ishin dhe forma të ndryshme gjela, molla. Ne gëzoheshim se vin te Gega. Do t'a largoj. Për një qeshori, me që se festojmë dhe nësi fëmijët. Të duhet që mësh më të kremi? Jo. Sa fillon dhe fillon dhe më duhet të jetë pikse trashe. Më duhet të jetë shumë i mpiksur. Okej. Por nuk e vendosim në frigorifer pa arritur atë gjendjen. Sepse me sheqerin e kuptuam që më njëherë zuri vend, u mpiks, pra kjo krijon një bazë karamelizimi. Marim gjithë sasin, sigurohemi, absolutisht nuk nga kanë gjithur fare, se ndodhë në njëherë nga qumshti, nga... Atere, kur unë them, produktet ty i keni të njëra, se do mos të lufra,
Edhe mua më pëlqen që të jem gjithmonë e drejt për drejt me ju, shikos si është nxjerrja, ta nuk ngjit sepse ka të bëj shumë shumë çështje. Nuk ka ujë. Patjetër ka të bëjë nxehtësia, po s'ka ujë kur thotë, s'ka ujë, gjalpi nuk ka ujë. Em ndonjë ditë qumësh për shembull, ka njerëz që e marrin edhe tek fshatarët qumshin edhe ju ngjit ose shohin që nuk është në trashësinë e durr, nëse ngjit në nxjerrë ka ujë, një truk i vockël. Vendosim dhe pelikulën. Ftohet shumë shumë pak të mos. Mirë, se krijojnë ato avujt edhe djersit. Vendosim pelikulën.